Të shtëna me kallash në rrugën B në Prishtinë, terrorizohen banorët nga të shtënat në mesnatë, krejt çka dihet për ngjarjen që tronditi Prishtinën. Mbrëm pak para mesnatës në lagjën B në Prishtinë është raportuar për të shtëna intenzive me armë zjarre. Policia menjëherë ka dalë në vendin e ngjarjes dhe dyshohet se armët e përdorura ishin të tipit Kallashnikov. Në vendin e ngjarjes janë gjetur gjithsej 22 gëzhoja, 16 prej tyre dyshohet se i përkasin një arme të tipit AK-47 dhe 6 të tjera të kalibrit 9x19 mm të një pistolete. Si pasojë e të shtënave intenzive janë dëmtuar dy vetura që kanë qenë të parkuara në afërsi, BMW dhe Mercedes. Pas marrjes së informacionit janë njoftuar të gjitha njësitë policore, si dhe është aktivizuar operacioni Unaza e Çeliktë. Kontrollet në terren janë intensifikuar dhe ende nuk ka informata nëse të dyshuarit janë arrestuar. Burimet e mediave bëjnë të ditur se personat e armatosur me kallash kanë ikur në këmbë në drejtim të rrugës Prekazi, si dhe ishin të veshur me ngjyra të zeza. Rasti është cilësuar nga autoritetet si shkaktim i rrezikut të përgjithshëm, mbajtje në pronësi, kontroll ose posedim të paautorizuar të armëve, përdorim i armës apo mjetit të rrezikshëm. Me urdhër të prokurorit kujdestar rasti është inicuar dhe mbetet nën vëzhgime intenzive nga ana e Policisë së Kosovës.